Shkrimtari Bedri Islami promovon librin e tij Nata pa të nesërme mes miqve e kolegëve të shumë nga të gjitha treva shqiptare. Autori, djali Zenel Islamit, nga u frymzua Migjeni me personazhin e Lulit të Vocër, sjell përmes këtij romani jetën dhe tragjedinë e teatrit dhe dramën e familjes së tij, nevoja për të ruajtur raportet, ekuilibrat emocional dhe masën e komunikimit. Përmes një strukture romani ka qenë një nga gjërat më të vështira për autorin. Ai ka qenë idealist, nuk mendoj se ka qenë kundër sistemit, se ka qenë i zemëruar me sistemin. Nuk mund ta xhertë më atë, ka qenë disident, ai ka qenë njëri që nuk vinte nga grupet e ndryshme komuniste, e shikonte botën ndryshe, vendonte botën të bukur. Shkrimtar dhe politikan kanë uruar autorin për librin që për ta është një thesar në duart e çdo lexuesi. Romani Nata pa të nesërme, jo vetëm të jep kënaqësinë e një krijimi të denjë artistik, por të përcjell dritë. E ka parë ngjarjen si një element poliedrik ku bashkohen mendimet, ngjarjet, opinionet. Thesaret ju nxirrni pa rreshtur dhe për këtë ju përgëzoj. Por edhe për të gjithë tjerët që do ta kenë në dorë librin tuaj për ta lexuar me këshëri. Romani Nata pa të nesërme i Bedri Islamit ka një tablo të mrekullueshme të natyrës, mjediseve dhe botës shpirtërore të personazheve.